Me Kujtimin. Kush është Kujtimi? A the Kujtimin? Apo i shiu, pa i ka dek. Qysh do me thonë me thonë, s'ki s'un e ban. Po s'vëlloj nuk po di qa me... A i ka pos shak e A ti kum bëj një pos, dhe shak të në ngushtë e kum pos, hej, 80 vjet njeri. Qëq. Nga, se gjyna edhe kë, është si gjysë në 12, a e ki pa? Po ka pe ndrën, e u ndrruar, a pse s'pe ndrën e? Po ju ashtu, kështu është diqysh, s'di qysh me thonë, se si i pa vakt. I pa vakt. Po, qa mi bon, gjyna, krejt e dina. Po jo, po që që lume, po kam foto me qenin, të më kësyn gjëks. Po, unë e ta bëj. Po nuk ka di, më no, nuk ka bëra. Po, të stiropora na i Të sena, stiropor. e bojna. Me biciklet, edhe me bicikleta, bo, ku Bicikla e u prish, bicikla? mo. Me Kujtimin. Kush është Kujtimi? A the Kujtimin? Apo i shiu, pa i ka dek. Qysh do me thonë me thonë, s'ki s'un e ban. Po, s'vëlloj nuk po di qa me... A i ka pos shak e A kum ti bëj një dhe pos, shak të në ngushtë e kum pos, hej, 80 vjet njeri. Shok në ngushtë 80 vjet njeri. Po, Hajt nga mu, a te, ta bëj naj foto qështu, qysh je. Edhe i qet aty, i run e qet. Hajt, pa ma një qëtu. Hajt, mos tani, në bër djali jam le.